Italia piace birra corsa, fantastica. Mua. Buonissima, stasera. Buonissima, veramente buona. Per stasera ottima, mua. Buona. I love beer corsa. It's great. Bira Korça është kryefjala e panajirit Saranda Summer Beer Fest, festivali që pritet të tërheqë kureshtin e mbi 80.000 vizitorve përgjatë 3 netëve në qytetin bregdetar. Atmosferë elektrizuese dhe shijen më të mirë dhe të pakrahasueshme të birës së parë shqiptare, Bira Korça, përjetuan vendasit dhe turistët në natën e parë të panajirit në Sarandë. Ata festuan me birën Korça, duke mbushur e rimbushur gotat gjatë gjithë natës dhe konfirmuar edhe njëherë një histori të suksesshme të traditës që vijon që prej vitit 1928. Kjo është bira me mirë që kam provuar, bira Korça. Më pëlqen një ashpase. Oh, I love pickle chop! E dashuroj birën Korça. Ka shije shumë të mirë. Unë jam nga Australia dhe po e shijoj shumë birën Korça. Adesso ci apprezziamo a prendere altre due. Tani po shkojmë të marrim edhe dy bira të tjera Korça. Është birë e shkëlqyer, fantastike. Stenda e birës Korça dhe një staf i angazhuar për shërbim cilësore të shpejt ofruan shijen e pakrahasueshme të birës së freskët për konsumatorët, të cilët dinë ta vlerësojnë cilësinë e kësaj bire plot histori. Një atmosferë të jashtëzakonshme në ritmet e muzikës live dhe asaj të luajtur nga DJ-t më të njohur, shijuan turistët me shoqëruesen më të mirë të pandashme, pijen e tyre më të dashur, birën Korça. Vizitorët e huaj mbeten të mrekulluar nga shija e birës Korça, të cilën thonë se nuk e heqin nga dora sa herë që vinë në Shqipëri. Bira Korça, the best beer in Albania. Ever since I came. Shumë mirë Bira Korça, jemi shumë të kënaqur. Kjo birr ka shije të pakrahasueshme. That's the best beer ever. We drink Korça from day one when we came to. Ne kemi pirë birr Korça që nga era e parë që kemi ardhur në Shqipëri dhe këtë e pim për herë. Buona, buona la birra. Bira Korça, birra më e mirë në Shqipëri. Që kur kam ardhur këtë birr kam provuar e shijuar. Kjo është birra më e mirë. Bira Korça mbetet magjia e çdo feste, e preferuara në çdo tavolinë me shijen e pakrahasueshme që ajo ofron, të cilës i mbeten besnik dhe nuk e ndrojnë me asgjë tjetër.